Të gjithë presin që babagjyshi i vitit të ri të sjellë dhurata, po në fakt nuk ka ndodhur kështu. Katër personat veshur si babagjysh kanë realizuar një nga grabitjet më spektakolare deri më sot, më në mes të një qendre tregtare në juglindje të Tiranës, e mes qindra njerëzve. Shënjestra e grabitësve ishte një argjendari. Agresorët veshur si babagjysh kishin fshehur poshtë rroba dhe armët e para në sy rreth orës 17:30 të së martës kanë hyrë në dyqan. Në pak minuta ata kanë kërcënuar shitsen, kanë marrë lekët dhe sende me vlerë, më pas janë larguar duke u përfshirë mes klientëve. Jashtë qendrës tregtare një person i pestë, pjesë e bandës, besohet se i ka marrë me shpejtësi me një makinë duke u larguar në drejtim të Farkës. Të paktën ky është versioni më i pranueshëm për momentin nga policia, e cila pas njoftimit ka dhënë alarmin. Pak minuta më vonë, një patrull policie në Farkë raportoi për një shkëmbim zjarri me disa persona. Forcat të shumta policie u nisën drejt vendit të ngjarjes, por të dyshuarit kanë mundur të rrisin distancën. Teksa patrullat ishin ende pranë lagjes së Alidemit, të dyshuarit sipas policisë kanë braktisur makinën në fshatin Surel dhe ja larguar në këmbë gjatë malit, duke u ndihmuar nga terreni thyer dhe errësira. Por grabitësit më parë i vun flakën automjetit duke tentuar të zhdukin gjurmët. Pak më vonë policia dhe ekspertët siguruan targën e makinës si dhe prova të tjera të vlefshme. Dy orë më vonë, forcat e policisë kanë ndaluar një person i cili mendohet të ketë lidhje me automjetin tip Benz me ngjyrë të çelët, me të cilin u larguan grabitësit. Pamjet e të cilëve u fiksuan edhe nga kamerat e sigurisë të qendrës tregtare. Ndërkohë burimet e policisë pohuan se grabitësit janë larguar me një sasi të konsiderueshme lekësh dhe bijuterish. Ndërsa në ambientet e qendrës tregtare, grupi hetimor ka marrë dëshminë e shitjes si dhe personave të tjerë dhe ka sekuestruar të gjitha pamjet e regjistruara nga kamerat e sigurisë.